Shtu e gjyqi nda i ish ministrit të Mbrojtjes, Fatmir Rediu, i marri pandehur për tre gjedin e gërdecit, shka ku bë kërkesa e këti të fundit pas ishte angazhuar në parlament ku do të diskutohej dhe vendosej kalimi i bugjetit. Sanca e radhës u vendos për në datën 14 djetor ku do të pereqiten 7 dëshmitar me styre edhe ish Ministri Drejcis, Aldo Bumqi dhe Shkëllzem Berisha, djali ish Kryeministrit Sali Berisha, Mediu po gjukohet për dy akuzatët të shpërdorimit të detyres dhe të shpërdorimit të detyres në bashkëpunim me subjekt u shtarak kuadrë komandues.